ata do më thonë që pretendojnë, ata pseudo selefit, se në qenë selefi, walillahi alhamd, ama ata janë pseudo selefi. Qoftë Besim Gjelaj, qoftë Spartak Spahiu, qoftë Alban Malaj, qoftë Abdurrahman Mema, qoftë Emin Ago, janë pseudo selefi. Çka kanë të përbashkët Besim Gjelaj, Albani dhe Spartaku? Ajo që i bashkon këta njerëz, të tret e kanë pas mundësinë, kur shpërthej fitnë e Muhammed bin Hadit, dhe kur ishte në kulminacionin e saj, të tret kanë pas mundësi me e taku Imam Rabias, por nuk kanë shku me e taku. Nuk kanë shku as Besim Gjelaj, që ka shku atëherë në Haç, as Alban Malaj, që ai paraqitet dhe ata që janë të pa mend dhe pa logjik, që ky që nga talebja që ka mësuar te Sheh Rabia. Po si ka mundësi që ky me qenë talebja e afërt të Sheh Rabis dhe kur ndodh një fitnë që e kap gjithë botën selefie nga Indonezia deri në Ballkan, ky tu qenë në Mekë, edhe mos me shku të Sheh Rabia me ul me shehun dhe me u këshillu dhe me u konsultu. A është ky nxënës i Sheh Rabis? A i thuhet këtij nxënës i Sheh Rabis? Khatib el-Baghdadi ka thënë kur ata gënjeshtarët përdorën gënjeshtra, ne i kemi përdor vitet. Ata gënjen, ne s'kemi shkatulluar gënjeshtari. S'kemi çfarë, ata duhet ato kështu data, fakte tu përmendin. Se ndryshe këta nuk ndalen. Ata që pretendojnë dashuri për imamllarët e sunnetit, të tre kanë pas mundësi të Sheh Rabia, kur ka qenë fitnë, do thonë në kulminacionin e saj. Njerëzit vishin nga Indonezia, nga Amerika, nga Algjeria, nga vendet të ndryshme vishin të Sheh Rabia, me u konsultu, me marrë këshilla, me ja dëgju fjalë Sheh Rabis. Këta nuk shkun të Sheh Rabia, duke pas mundësi me shku. Edhe tash na shfaqen ato, kemi dashurinë për dietarët. Po ndoshta këta me që se e duan shumë Imam Feuzanin, le të na tregojnë ata neve mos kanë shku të Sheh Feuzani ndoshta, ta pyesin. Se e duan shumë Sheh Feuzanin, atëherë sfidojmë të tret, edhe ai Abdurrahman Mema që është në Riyadh, realisht ai në Riyadh ka qenë. Sheh Feuzani, Imam Feuzani, Muftia Feuzani, se duhet ta mësojmë edhe gjuhën tash, se është mufti Sheh Feuzani, Allahu ruaj. A ka shkuaj Mema me pyet Sheh Feuzanin, Allahu ruajt, për këtë çështje? Po ta dush ti shehun. Realiteti është që ky Abdurrahman Mema, ky kastravec dhe gënjeshtar i ulët, kur kena shku me Albenin 2013 në Riyadh, dhe kena dash me na çu ky Mema te Sheh Feuzani për xhuma, në hutben. Ky s'dinte ku e ka Sheh Feuzani xhamin. Wallahi billahi, edhe Albenin e kam dëshmitar. Nuk dinte me e gjetë xhamin e Imam Feuzanit. Pastaj dalin ta dhe pretendojnë du Sheh Feuzanin. Si e du Sheh Feuzanin? Kjo është poezia e Sheh Albanit që ka thënë se cili pretendon se Leila e don atë, por Leila si njeh ata. S'ka haber para ata Leila. Këta në ashtu, do më thonë. Sigur se këta hizbit që pretendojnë njëna selefi. S'kan lidhje me selefizëm. Këta pretendojnë lidhje me dietarët, s'kan lidhje me dietarët. As nuk vadin xhamit. I sfidojnë. Në vin dikush në të na thot ju Medine dhe ju në Medine si keni ditë xhamit e Sheh Rabis, ose shpinë e Sheh Rabis, ose xhamin e Sheh Ubejdit ku ka marrë mësime, ose xhamin e Sheh Abdullah Bukharit, ose xhamin e Sheh Arafatit, edhe xhamin e Ibn Hadit e kështu me radhë, kur ka qenë në rregull dhe mirë. Ne do të thonë tan të paftyr. Të paftyr. Atëherë ne dalin, ndoshta na tregojnë domethënë se kanë pyetur Imam Feuzanin, me që se domethënë ata po tregojnë pralla, i themi domethënë publikisht dilni, a keni shku, ndoshta nuk keni shku te Sheh Rabia, nga shkaqe të ndryshme që Ibn Hadi u ka mbush, u ka shpërlajt kokën, atëherë ndoshta keni shku te Imam Feuzani, u sfidojnë publikisht, dilni dhe na tregoni a keni shku te Imam Feuzani për këto çështje, për ndryshe duhet ta mbyllni gojën një herë edhe për herë, se kjo çështje mes nesh dhe jush është xhihad. Unë personalisht e shoh këtë punë si xhihad, domethënë kundër këtyre. Unë e shoh si xhihad, domethënë me luftu këta. Edhe asnjëherë nuk do lodhen, domethënë duke i luftuar këta njerëz. Elut Allahu subhanahu wa taala me dhënë sinqeritet edhe qëndrueshmëri.